sigurisht nuk kemi tek emrusi përbashkët akoma. Po jeni dakord? Dhe unë jam shumë skeptik, ju e dini për çështën e integrimit, të spakun tek atë në fund. A jeni dakord që ka sinjale se po kërkohet ky emrusi përbashkët më në fund? Po, sinjalet janë dukshme. Simbolika është edhe më e dukshme, edhe fakti që po flasim për një plan për rritjen. Rritjen ekonomike. Po flasim për tranzicionin energjetik. Kjo është praktikisht apo shumë para për investimet, për transformimin dhe një jetë më të mirë. Ne duam ekonomi. Edhe që mos na numërohet ato ditët ku shkojmë që i numëron ajo. Ne duam po policia gjermane numëron ditët sa ditë ka qëndruar në zonën Schengen. Ajo është turpruse me të vërtetën akoma. Tani ju thoni turpruse, po ne kemi harruar nga ana tjetër atë frustrimin nëpër radhët e gjata tek muret e ambasadave. Ajo do jetë aty deri në momentin që ne të jemi vendantari BE-s dhe më pas shpresoj që kur të jemi vendantari BE-s do bëjmë përpjekje për të qenë pjesë e zonës Schengen, në mënyrë që mos kemi kufizime të tilla. Pra agenda e tranzicionit energjetik është shumë e rëndësishme, plani rritjes është shumë e rëndësishme. Duket që të gjitha ato komponente që BE-ja i ofroi më një herë pas samitit Selanikut dhe më një herë pasi vendet e Europës Qendrore Lindore u bën pjesë e BE-s, duhet që u ndaluan nga kriza e madhe financiare vitit 2008. Dhe kjo është arsye që edhe në Shqipëri, që ta kontekstualizojmë, ne nuk shohim aq shumë kapital të huaj ndërkombëtar që di që të investojë, sepse është shumë i ndërlidhur, siç na e tregon historia, me këtë proces dhe me garancinë dhe me sigurinë që ofron ky proces. Dizmir, ti ke qenë dhe da themi kritik ndaj tezave të Ballkanit të hapur dhe ke qenë gjithmonë partizan i procesit Berlinit, i cili simbolikisht lini vitin 2014 pra 100 vjetorin e shpërtimit të luftës parë botërore, e cila dihet shpërtheu në Sarajevo, pra në Ballkan. Jo më kohët Balkani që vëtë fuqi baruti, pra një nga arsyet është dhe kjo, dhe fakti që e drejton dhe Franca dhe Gjermania. Një nga kërkesat që dolin dhe nga takimi djeshëm i samitit Berlinit, ishte fakti që këto vendet duhet në ratë parë të kryen raporte partneriteti me njëri tjetrin, të heqin në ratë parë kufizime nda njëri tjetrin, të heqin të japin mundësi qytetarve tyre në profesionet saktura, së pagu në 7, 8, apo 10, e pasajt e tjera, që të kemë mundësi të punojnë njëjtë, si në Tiranë, si në Shkupë, si në Beogradë, si në Prishtinë, si në Podgoricë, apo Shofte dhe në Sarajevë, kur të vi momenti. Mendoni që është kjo rruga, mendoni që duhet, këse kjo bje pak në desh të temi me konceptin e Balkanit apër të pakten, apo të minishengenit, si u interpretuar fillimisht nga Kryeministri Rama. Kjo mua më duket më tepër një rrugë nga halli. Në kushtet kur të gjithë këto vite, BE-ja nuk e ka pasur prioritet procesin e zgjerimit. Pse them një rrugë nga halli? Me këtë nuk duhet them që nuk është e dobishme. Këtë që ta zonë e vërë në lejë ndje, po thoni? Jo, jo. Atë që sa po ju referove profesioneve të rregulluara. Pse them këtë? Sepse nuk ka Sokol, duhet jemi shumë të ndershëm me njëri tjetrin, edhe pse nuk kanë hyrë ende në fuqi, se Malizi nuk e ka miratuar ende, Bosnjë-Hercegovina nuk e ka miratuar ende, parlamentin serbi ka vendosë një asterix dhe thot, une zbatojnë duke mos njohur Kosovën dhe Metohinë e tjere tjere. Pra, po i lë për një moment, po supozoj si kur 6 shtetet e njohin njëra tjetër, nuk ka asnjë problem të karakterit politik. Ekonomia nuk e mbështet këtë proces. Pse? Sepse dentisti, infermieri, mjeku, arkitekti, parukieri, po doni, nuk do të shkoj nga Beogradi në Tirana, apo nga Tirana në Prishtina, apo nga Prishtina në Podgoricë, apo nga Podgoricë në Shkupë, apo nga Shkupë në Sarajevë. Do të shkoj ku paguhet më mirë? Duhet të shkoj ku paguhet më mirë. Dhe gjithë janë në drejtim të Gjermanisë. Dhe këtu unë kam qenë kritikë, edhe publikisht, edhe jo publikisht, me pozicionin e Gjermanisë. Është në drejtën e saj që të thithë fuqi punëtore, aq më tepër fuqi punëtore specializuar nga vendet e Ballkanit, po ne nuk mund të jemi depozita e burimeve njerëzore për
të mbuluar hendeqet që mund ketë tregu gjerman. Duhet ketë një përgjegjësi morale, sepse kjo bie në kundërshtim me thelbin e procesit integrimit evropian, që është për ndërtuar Europën këtu, pra këto standarde për cilat flasim. Pse them që është rrugë nga halli, por jo e padobishme. Nga halli sepse nuk ofrohet kjo që ju kërkut, pra që mos mi nërmërë njëri 90 ditëshin në kufi, dhe është e dobishme, sepse mund ketë një profesion të rregulluar që mund të përfitoj nga kjo gjë, dhe shton kulturën e bashkëpunimit, bashkëveprimit mes shtetasve dhe mes shteteve në rajon, dhe nuk ka asgjë të keqe në të pikë. Por nuk zëvendëson, le të themi, nevojën kryesore që është e njëjtë, pavarësisht se ne bërtasim në Shqipëri, po ikin njerëzit, është e njëjtë në 6 vendet e rajonit, dikush më shumë, dikush më pak. Jo vetëm aq, edhe vende që janë anëtare të BE-s, si Kroacia për shembull, ka një problem. Italia e Jugut po. Mes dheu përgjithsisht, po këtë duhet të adresoj ky proces, dhe fakti që ka një premtim i cili është shënuar edhe vjet në summit, edhe në procesin e Berlinit kësaj radhe, për t'i dhënë mundësi vendeve tona për të pasur akses në fondet strukturore dhe për të hyrë gradualisht të këtë tregu i madh i BE-s, është një mundësi, prapë them që s'duhet shpërdoru, është një mundësi shumë e mirë për të zbutur këtë hendekun zhvillimor që ekziston jo thjesht më mes nesh dhe Europës si e shihni ndikur, por edhe mes nesh dhe vendeve antare të BE-s që ne na rrethojnë, sepse hendeku tani më mes nesh dhe Kroacisë është më i madh se ç'ishte në momentin kur Kroacia u bë vend antar. Dhe në qoftë se vazhdon me këto ritme, mua s'më duhen 120 ca vite fare për kapituj, se askush nuk po do të di për kapituj të hapen as mbyllen kapituj. Presidenti gjerman Steinmeier kam punuar shumë me të, i thoshte që kur ishte ministër i jashtëm, politika është buka e përditshme njerëzve. Është buka e përditshme njerëzve për gjermanët, imagjino për shqiptarët, serbët, boshnjakët e tjerë e tjerë. Prandaj është shumë e rëndësishëm që ky proces që ne jemi në gjendje për të thënë çfarë është bërë më mirë, çfarë duhet bërë më mirë, një zhvillim infrastrukturor që lidhet me këtë proces, një standard i caktuar që lidhet me këtë proces. Përtej Dimir, do të flasim pak për në fund për temën mungesa e bashkëpunimit regional, kryesisht për shkak të temi të situatës kritike, në cilën ndodhen edhe raportet midis Kosovës dhe Serbisë, mendoj unë që ndoshta vende Ballkanit perëndimor përtej meritave të tyre duhet ta përballen Bashkimin Evropian me një vendim të rëndësishëm politik, pasi e kemi diskutuar edhe bashkë